A erdhe? Erdha. A u lodhe? Po normal që u lodha. Po s'je tu punu me veç ti? Plot shkojnë punë sikur ti. Shkon punë që ty, e nis punën, kryet orari, edhe vjen shpi. Po ti shumë lehtë kështu e bën me fjalë. Pse s'po çohesh pra? Që cigare ti bleva? Faleminderit. Shumë faleminderit. Unë s'muj mo qështu. Edhe po të kallzoj veç edhe qëtë muj se kom e lanë e ti bënja qysh dush. Çka ki me lanë? Çka ki me lanë? Punën kom e lanë. Pse? Qysh pse? Se s'muj ma qështu. Bë punë të shpisë, shkon punë, bëne bukën, kqyri fmin, ku ma? E kush me punu be? Ti e di se unë s'muj, ti e di se mënyrën e koqit në pimidisit. E di se kiq më vlla me kam unë. S'po më intereson. Puno bë çka dush. Ngo. Kqyre. As vjen gjynah pikësëpari kqyre me telefon tim. A mos a mos jam tu kajt në unë. Se kqyr çfarë telefoni që. Të kuptoj, jam tu të kuptu pasha një zot jam tu të kuptu. Ti je nervoz ti. Je lodh në punë. S'jam nervoz. O, maj me, kemi pushu be? Maj me, ti e di kur ta e besën unë. A jam tu lujt mos por s'ka? Jo. Pik natës s'jam tu ardhë.